Shikos mënëror të emisionit 2-1 mirë mbrëma. Në emisionin e sotëm do t'ja kushtojmë krejtësisht të Superligës së Kosovës të futboll, pra Albi Madh Superligës, e cila do të nisë kaptinën e 2 të garave javën që do të vijë. Do të analizojmë gjitha takimet pra gjirës të 18 prej fillimit e deri në gjirën e 18 të pjesës së parë të kësaj kaptinët të garave me analistët në studio Ajet Shoshollën, Rafet Prekazin dhe Ramiz Krasishi. Për të gjitha këto pas një bloku të shkurtër marketingu. Shikos, në ruar këthemi në studio, paralajmërojmë se do të flasim për Albi Madh Superligën e Kosovës të futboll, për pjesën mjeshtore dhe atë pranverore që do të nisë në javën e ardhshme. Në sa vitet nderuar, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Zoti Shosholli, për të bërë një rrëmbëllakësim të 18 xhirove të para të cilat kanë kaluar në pjesën e parë të kaptinës së garave të Albi Madh Superligës, si e pat stinorin e vjeshtës në rangun elit? Po mendoj ishte një stinor, gjithësisht një pjesë ashtu sezon vjeshtore, e cila po mendoj në pikpamje organizative kaloi krejtë, do të thonë ishte çdo gjë në rregull, pa kurfar ashtu po mendoj ashtu problemesh. Mirë po, do të thonë ashtu si ka hije një ligë ashtu serioze e që mbaroj do të thonë si e tillë. Përndryshe nëse i referohemi të ekipeve, të gjitha ekipeve, apo të garës në këtë sezon vjeshtore, mendoj që ishte një garë shumë e balansuar, e ekuilibruar, sepse nëse i shohmi të thonë distancën në mes të pikëve, në të gjitha nivelet, kur thomë në të gjitha nivelet, duke filluar prej vetë kreut të tabeles, mesit të tabeles dhe fundit të tabeles, pa është i diferencë shumë e pikëve, shumë e vogël. Gjatë që do me thonë, të regon faktin që është me të vërtet ashtu liga apo gara ka qenë mjaft e balansuar. Tani, në kreun e tabeles, dhe me thonë, i kemi bashtu 4 ekipa, të cilat, kur thash diferenca shumë e vogël, dhe me thonë, është 4 pikë, gjithësisht 3 pikë prej vendit të parë deri në vendin e 4, që do me thonë renditen Ballkani, Prishtina, Dugagjini dhe Drita. E që do të thotë, 4 pikëshe apo 3 pikëshe nuk është fare ndonjë ashtu, po më ndoj krediti, si do më thonë premton në sezonin pranverore që dikush të jetë një favorit ashtu, po më ndoj ma shumë i ma se sa tjetër. E kemi pastaj mesin e tabeles, nëse mujmë ashtu të themë, do më thonë Malisheven, edhe Gjiljanin, ku me 27 dhe 26 pikë, e që edhe këtu Malisheva për shembull, se do më thonë diferenca në mes të parë dhe Malisheves në 27 pikë janë 7 pika, që nuk janë të pa arritura, mirë po me gjithatë, nështë ta konsiderohen edhe Malisheva dhe Gjiljani 1 pikë ma pak, 26 pikë, me thonë konsiderohen si mes i tabeles, e që mundet, do më thonë, me qenë edhe për pjesën e kreut të tabelet, mirë, por njëkohësisht nështë ta me ardhe në pjesën ashtu tjetër që qënë në barazh dhe në ashtu mustam në largim të prej ligje. Kemi pjesën tjetër prej vendin të 7 deri në vendin e 10, përfundimtare, dhe më thonë që është diferenca gjithashtu 6 pikë, derisa vendi i 7 deri vendin e 9 është vetëm 2 pikë. Më thonë një garë shumë sipas meje, një garë shumë interesante. Ashtu përndej që edhe njëherë po e thomë që jo shumë ka qenë vërtet sezon shumë e balansuar. Nëse gjithashtu referohemi gjonave ashtu të tjera, mendoj që Ballkani me plot merit është i pari, sepse të gjitha parametrat dhe më thonë shkojnë në favor të tina, edhe pse kampionatin, gjithësisht pjesën vjeshtore, Sarthi nuk e ka pas ashtë të mirë po duke shkuar koha, dhe më thonë, u rikuperua dhe është në rrugë të mirë, dhe më thonë që të jetaj Ballkani i vjetër. Kër thonë Ballkani i vjetër, mendojnë ato 2 sezonat para praka që ishte, dhe më thonë, kampion dhe pjesë marrës në Conference League. Një Prishtinë, cila startoj ashtu startin e kishte mjaft mirë po që finishin nuk ishte në nivelin e duhur, me Dugagjinin, që kemi thonë, dhe më thonë që është një surpriz e sezonës vjeshtore, edhe me plasman mirë, po njëkohësisht edhe me loj, dhe me Dritën, e cila gjithashtu nuk e pat startin e mirë, po me gjithate u rikuperu në finish të kampionatet dhe erë në diferencet, dhe më thonë, prej 4 pikësh. Zoti Shosholli, ne do të shflasim për çdo skuadrëve shevesh, mirë po do doja tash ta bëjmë një fillimisht ta marrim një rezume nga gjithë ju analistët. Zoti Prekazi, kemi lënë prapa një kaptin të parë të garave për stinorin vjeshtor, cili është vlerësimi juaj gjithëmshëm për 18 xhiro që kemi lënë prapa? Po mendoj kemi përcjell, kemi bërë analizat këtu bashkërisht çdo herë, mendoj që më tepër ka notën pozitive ky gjysmë kampionati se ata në tjetër të futbollit. Kanë qenë rezultatet
vetë fakti që nuk ka me rezultat shumë thellë, e tregon që kvaliteti skuadrave në Superligën e Kosovës nuk është shumë i madh me skuadrave. Është i parafort. I parafort është sepse kemi përcjellë dhe lojnë atë rezultate. Çdo që të jetë mendoj që ky kampionat ka qenë gjysmë kampionat ka qenë mjaft interesant, e unë mos e i bindu njëm edhe ata që i përcjellë Ligë Kosovës. Kjo është një shej që ky gjysmë kampionati tjetër ku më qenë jashtëzakonisht interesant, edhe mendoj që minimum diku 2 gjirot e fundit ku me vendos kush do të futet në Evropë, kush do të bëhet kampion, edhe kush do të bjet nga Liga ose kush do të shkon barazh. Kjo vetë fakti që janë ekipet me kvalitet shumë të paraforta. Çdo që të jetë mendoj ky gjysmë kampionati që ka kalu, nëse i marrim përgjithësi gjitha ndeshjet, mendoj që emrin që e mon Liga e Kosovës e arsyeton emrin që e mon. Zoti Krasniqi? Po, në vërtet mund cilësohet si një gjysmë stinor i jashtëzakonshëm, në kuptimin e paraqitjes së skuadrave dhe kvalitetit të ndeshjeve. Unë mendoj që çdo skuadër e ka tregu veten në maksimum, por normalisht është edhe pjesa ku ndërlidhet me skuadër e cila ka më shumë lojtar cilësor, kvalitativ, edhe normal që ka fundin më begatshëm të futbollistëve dhe mund bën, do thot, kombinime të ndryshme dhe ndryshime, do thot, hyrje dalje të futbollistëve, sepse kampionati i ka 18 gjiro edhe në është normale që është i vështirë në kuptimin i ngarkesës maksimale. Por në përgjithësi kemi, do thot, 2 grupe dhe 2 skuadra të cilët e ndajnë grupin e parë dhe grupin e dytë. Kemi deri te drita 4 skuadra ku me të vërtet cilësia dhe kvaliteti i tyre është paraqit edhe në gjysmë stinor dhe normalisht janë në tabelin e sipër të kampionatit, kurse i ke Malisheven, do thot edhe Gjilani është në mes, kurse pjesa e poshtme, do thot, janë 4 skuadra. Po megjithatë mendoj që sipas cilësisë dhe kvalitetit që e ka, Llapi meriton ose ish duft me qenë në atë grupin e parë. Do thot në mesin e 5 skuadra, por futbolli ka këto. Në pyetje është jo vetëm forma e mirë lojtarëve, por kriza e ekipës gjatë kampionatit. Kur do të kapë edhe sa do zgjatë? Mujtë të marrë shembull, që të për marrë shembull Prishtinën, se më për zemër e kemi gjithmonë edhe ma letë mund flasë. Do thotë Prishtina ka pas një periudhë të jashtëzakonshme. Do thotë ka qenë edhe në vendin e parë, diferenca pika ka qenë mrekullueshme, shumica kanë deklaruar që Prishtina është kampion vjeshtor në tonë. Por rënë një krizë edhe automatikisht do thotë e hupi atë përparësinë 6 ose 7 pika, nëse nuk gaboj, edhe pozita do thotë krejt varet në moment, në situatë edhe varësisht në cilën pjesë të kampionatit, a është ka përfundimi, a ka mesit, e ki një krizë, cila nëse zgjatë ma gjatë, atër shumë probleme ki, të këfilësh, të rikthesh në atë formë. Edhe janë skuadra normale, se çdo skuadër e ka krizat është varësisht prej situatës. Unë mendoj që këto 4 skuadra që janë në tabel lartë, mendoj me plot merit janë këto. Sidomos ky Ballkani, sepse keni një pozitë ose një situatë të palakmueshme, sepse nuk ka qenë në pjesën e lartë, por gradualisht edhe kemi bërë shumë biseda këtu, edhe analiza që Ballkani është të kthye, do të thotë, në qetësi, dhe me të vërtet e tregoj atë kvalitetin e tyre. Por interesant është që cekën edhe parafolës, kjo diferenca mes skuadrave nuk është si përpara. Janë dallu shumë, do të thotë 3-4 skuadra, 5, edhe kam pasat siguri dhe do të thotë pothuajse 100% e kam pas bindje që çdo ndeshje mund të fitojnë edhe brenda dhe jashtë, por ta nuk vlen ajo. Do thotë kvaliteti i skuadrave pothuajse gati është i njëjtë. Si do me luajtur në shtëpi ose jashtë nuk mund të realizojsh atë dëshirën tënde. Do thotë nuk mund me qenë i sigurt që do t'i fitosh 3 pikë. Ka ndodhur shpesh edhe shumë herë në këtë gjysmë stinor që skuadra, sidomos ata që janë tash
në 4-shën e parë kanë hupe edhe në shtëpi, nga skuadra të cilët janë në mesin e tabelës. Dhe muj lirisht me thonë që është një gjysmë stinor i shkëlqyshëm edhe për tifoz edhe për shikueshmëri, se me të vërtet ke pas çka me pa. Këto do të me qenë shumë sinqert edhe mi livdue ata që udhëheqin dhe ata që jo në fush kampionatin, sepse referimi me të vërtet ka qenë në nivel maksimal korektësisë. Mu për atë shkak edhe është kjo rritja ose kvaliteti cilësisë futbollit në Superligën e Kosovës, sepse me paraqitjen e referve dhe referimi të mirë, ku nuk ka ankesa, në momentet caktume mund ndodhë edhe ajo është pjesë gjithkund në Evropë është ashtu, por referimi i mirë, korrekt, atëre paraqitja edhe ekipës edhe lojtarëve është nivel të duhur. Kështu që unë mendoj që është një pjesë, do thotë, duke filluar penaltit organizimi komplet të federatës, pastaj shoqatës së referëve, cila me të vërtet do të me livdu, kur janë dopt atëre në dopt, po kur janë mirë, bëjnë paraqitjet mirë, ndeshjet po shkojnë jashtëzakonisht mirë, edhe po shihet do thotë në kampionat, unë mendoj që është për çdo lavdat, sepse një gjysmë stiron me të vërtet i shkëlqyshëm. Ajo që më pëlqej të kana ju i thëtë, sepse nuk më takon mua, ju takon juve, që thëtë kam pas shikusi që ka të shohin, nërsa se për këtë anës time, unë të mëlirish që shikusi të radio televizion njësë një kam pas që ka të shikoj dhe dëgjojnë nga analizat e juja. Do të kalojmë, zoti Shosholli, skuadër për të racionalizuar paka shumë kohën. Ballkani i pari me 33 pikë, ishte një konstatim i përgjithshëm gjatë pjesës së parë që kemi bërë këtu analiza nga ju që Ballkani ngadalë por sigurt i arriti qëllimit. Po, Ballkani, mos ta përsëris atë që e thash fillova në fillim, domethënë nuk startoi ashtu bashkëmirë, po pastaj u rikuperu dhe domethënë hyni në formën e duhur apo mos them në full form, ku domethënë krijoi rezultate edhe krijoi lojë domethënë të cilat domethënë ndoshta e ka pas edhe viteve të ka viteve paraprake. Një Ballkan i cili mendoj që me plot mëri domethënë ka këtu 33 pikë, sepse të gjitha parametrat domethënë janë në anën ashtu e Ballkanit, është domethënë ekipi i cili më pak u ka psuar humbje, domethënë vetëm 3 humbje, ekipi i cili ka shënuar më së tepër golla, domethënë 38, dhe ekipi i cili është i dyti që ka psuar domethënë 16 është domethënë Prishtina. Dugazhin është 16, 18. Kështu që domethënë janë parametrat të cilat tregojnë që me të vërtetë ashtu Ballkani ka apliku, në vërtet ka luajtur një lojë mjaft ashtu cilësore. Ballkani e kemi theksuar sa herë. Për mua, në vërtet edhe për gjithë neve, mendoj që ka pas një ndër lojnat më të karakteristike, lojnat më të pëlqyera, së bashku me 2-3 ekipe tjera të cilat do t'i cekim gjatë analizës, më thonë një Ballkan i cili, më thonë thash edhe njëherë, më thonë që është në rrugë të mirë që ta rikthej atë lojën të cilën e ka pas me Ilir Dane dhe që ishte më thonë 2 herë pjesë e konferencës ligës. Është një gjë e mirë edhe te Ballkani, më thonë që trajneri që më thonë ka tani, nuk ka ndru shumë në konceptin e lojës, më thonë të Ballkanit, mirë po ka arritë ndoshta, apo në vërtet tenton që të mbind atë gjitha jo që ka qenë pozitive, më thonë që të mbidërtoj edhe diçka të më thonë pozitive. Mbi atë bazë nërdoj diçka të rejë. Diçka ashtu pozitive që ka rezultu, dhe më thonë që të jetë një koncept i mirë. Për Ballkanin, ashtu kam theksua dhe sa herë, me thonë e ka një lojë dhe më thonë gjithmonë, kur posaçërisht në aspektin e mental, ashtu po mendoj gjithmonë aksionet, po mendoj apo do të thonë veprimet i bëjnë në mënyrë ashtu mentale, kurse në mënyrë stihike, dhe ka krijuar jo shablonë, mirë po automatizmat të lojës, do të thonë që do të thotë gjithmonë në çdo situatë i përshtatet dhe dinë si të veprojnë, natyrisht jo gjithmonë do të thonë suksesshëm, mirë po megjithatë do të thonë tentojnë që të veprojnë sipas situatës ashtu po mendoj aktuale, qoftë në pjesën defanzive, qoftë në pjesën ofanzive. Dhe përkazit kalojmë tek Prishtina. Prishtina e dyta, gjatë gjithë kohës, ishte në pjesën ndërmuese të kohës, ishte në vendin e parë, kishte një diferencë bukur të mirë pikëve.
u fut në krizë që tha zoti Krasniqi dhe tash përfundon e dyta me 3 pikë më pak se lideri në tabelën e klasifikimit Ballkanit. Prishtina ka 30 pikë, Ballkani 33. Si është një rrugtimin e Prishtinës në pjesën e parë? Po shqeni, futbolli është loje pa parashikueshme edhe në këtë rast se e marrin Prishtinën e vërtetë që ka qenë shumë gjatë gjysmë kampionatit vendin e parë. Mirë po të Prishtina më ndej prindrimi trenerit kur ka ardhur u vrejt jashtëzakonisht shumë ramje në lojë, edhe kur ki ramje në lojë Prishtina është e më një malë në futbol, ajo mund me ndodhë. Mirë po Prishtinës kjo krizë i ka zgjatë më tepër se që ti pretendon që je skuadër e madhe. Për me dalë për krizës? Absolutisht. Kjo dalimi me skuadrave, skuadrat e mdoja edhe ato e kanë krizën gjatë një kampionati, mirë po dalimi, kur je i madhë si klub, ose me lojtar të fortë, kjo krizë është më e shkurt se ekipet të rëndomta që mandej vjen situatë edhe me ngellën ligë. Nëse e marim veç një fakt, të Prishtina e thash këto për afërsisht, sepse ka shumë për më folë për ekipet të. Për momentin është dytin vend. Mirë po Prishtina, që pretendon me marrë titullin ose mu fut në Evropë, ka pësu gjatë këti gjysmë kampionatit ma shumë gola se krejt liga hjeki këto 3 ekipat të fundit. Të fundit tabel. Kushtimisht janë tash në luftë për barazh ose. Edhe kjo është një fakt që tregon shumë për krizën që e ka kaplu. Tash ka marrë disa përforcime, krejt është e rregull, nuk më bëp në e vlerësim që ka do të për avlerë, sepse personalisht nuk kam shumë një uri për cilësinë e këtë militarëve që i ka marrë Prishtina, por ndodhë tash diqka prap, nuk dihet ako me qenë shumë negativ apo pozitiv, mirë po ka marrë shprej këto që për realizojnë ana, është Prishtina qajo e madhe me te i kalu këto rezultate edhe këtë problem që i ka ndodhë në pregaditje shumë gjatë është pa kupë edhe hupë superkupën me dritën. Tash është një provim jashtëzakonisht i madh, mu tregu Prishtina është e madhe. Nëse të i kalon këto me lojnat mira edhe me arkatu pikë, mi bo problem këtë rast Ballkanit, kushto aty në altë tabel, atëherë kalon Prishtina një provim jashtëzakonisht. Kjo është me të vërtet një provim për ekipën e Prishtinës, për gjithësi për ekipën e Prishtinës, edhe tash futbolli është kësisoj. Mendoj që në këso kriza, kur mendon që i madh dush me tregu mëndej me vepra. E Prishtina pikrisht është në këtë situatë, çfarë e thamë më parë. Sepse e ka ndodhur te Prishtina diçka që na kemi analizuar, mirë po e drejta jo nuk është absolut mi jep njeri shumë privilegji, kur është në pyetje kole këto ndrimi të trenerave, ato Prishtina vetë e pagun, Prishtina po mendoj vetë ka politikën e saj, mendoj që s'është korrekte, pa parasysh kush është trener aty, po u marrë në anë, është dhe mos analistat, gabim, gjgabim, është pozitiv, është gabimi që është e pagun klubi, edhe ma në fund kampionatit të regon edhe simpatizuzve dhe ligës, aje klubi ma që diqka vendohës, ose e kundërta. Si do që tjetë, për momentin, kanë qenë vendin e parë, kanë posë edhe diferencë, po këto dopsi ka shfrytzu Ballkani, drita, edhe pse ka qenë në krizë, në fillim, sepse drita ka qenë pak kushtimisht tem edhe pak e ngarku me disa ndeshje të kombëtare, si do që tjetë Prishtina me këto që i thamë dopsi që i ka të regu, ju ka mundësu edhe Ballkanit me të i kalu edhe mu afru drita në këtë rast, sa i përket fond Evropës ose titullit kampionit. Që do që tjetë e ka pagu vetë Prishtina këtë krizën që e ka pas me lojnë edhe me pika, pos t'i përsëricin gjanat, vetë fakti që ka pësu një ekip që pretendon në Evropë, ose me bu kampion, ka që golla me pësu, me ndojnë ma shumë o qiraja, e bara se qiraja. Zoti Krasniqi, shkalojmë nga një ekip në tjetrën, ato që tha zoti Shoshulli që në hymje, befasia më këndshme e pjesës e parë të kampionatit, pa dyshim është Dugagjini, është i vendin e tretë me 29 pikë, vetëm 4 pikë më pak se Ballkani. Ma morë e fjallin. Dhe ishte bashkë me cek në fjallin e parë, dhe thotë për mu, personalisht mendoj që Dugagjini është një befasi shumë e këndshme, në kuptimin e mas pari pozitës që është dhe paraqitjes gjatë tërë stinorit dhe thotë vjeshtor. Mendoj që Dugagjini ka bo një loj mjaftë të mirë dhe ka qenë një arë shumë e fort për shumë skuadra kualitative që janë
do thot në të rënditjen të parë edhe normalisht me skuadra. Me njërë mbas balkonit të Prishtinës. Jo vetëm në shtëpi. Po. Por në shtëpi mos flasim, do thot si musafir, sepse Dugaxhini, do thot periodat më të hershme ka pas, do thot disa oscilime shtëpi edhe si musafir, nuk ka qenë paraqitja e njëjtë. Ka ndodhur normalisht edhe befasit të ndryshme, por bashkë në këtë format, në këtë mënyrë jo, mendoj që e ka një stabilitet që i ka me diçka, do thot prej një trenerit në trener tjetër, do thot ajo vazhdimësia, se gjithmonë ka pozitivitet edhe negativitet me ndrimin e trenerave. Tash varet, do thot cili trener vjen edhe cili trener e kalon. Qa kalon aje që bjen këtë tjetër? Qa bjen këtë tjetër. Edhe treneri që është, mos të mi meqen, po që është inteligent, automatikisht e përfiton nëse, sigurisht e një, sepse kretë njën me zveti, stilin lojës të ma pashme edhe e fut. Nëse fillon me bëjt ndryshime radikale, atëre kome qenë shumë problem. Gjatë kampionatit, sepse është shumë problem. Por nëse për shembull është në ndërpremje stinorit, kryet kampionati edhe pastaj janë ato faza përgatitore, mundesh me bëjë edhe ndryshime. Prurje lojtarëve, largimin e disa që ty për shembull nuk pëlqen. Po gjatë kampionatit duhet me qenë shumë do thotë edhe me përvojë, edhe me qenë larg pamës, vizionar e me shfrytëzue në maksimum nga treneri më pashëm, çka kalon pozitive në maksimum, ato negative me eliminua, se mos me përdor fare. Kurse do thot edhe një shtojc nga ai vet që ka vendos si me lujt, në çfarë formati, me çfarë koncepti, çfarë sistemi, e kështu me radhë, atëre mundet me ngrit. Sipas me mendoj që ky ka qenë, unë ashtu mendoj, që ka qenë një kombinim mjaft i mirë, trenerit që ka ardhur, edhe ky rezultat është, do thot, merita e atij, sepse duke punue, edhe normalisht duke zhvilluar ndeshjet kampionale, është bërë ky rezultat. Nuk mund është me bën me një ekip, na smuna me thonë që Dugaxhini është një ekip e madhe, me thonë si Prishtina, Ballkani, do thot e kështu me radhë. Po është një ekip e mirë, mesatare, por paraqiti edhe rezultati që ka bërë, edhe momentalisht pozita e cila është në tabel tregon me të vërtet për punën dhe cilësinë e kësaj skuadre për atij momentit që do thot edhe vazhdimësia ku e kalon treneri i më parshëm. Unë mendoj që me të vërtet, unë me plot sinqeritet po them, me të vërtet bëjnë një paraqitje dhe një lojë mjaft mirë, atraktive. Ky gjithçka aty, do thot edhe duele, edhe starte, aksione të mira, ndërtim të lojës, edhe gole, ka driblingje, do thot është e kombinuar, mu pra të shkak edhe po m'jap një farë vullnetin edhe dëshirë që besoni, mas shumë të i kom qyrë Dugaxhinin, kohën e fundit. Edhe jo rastisht të parashtrohet këtë pyetje. Po du me thonë që është një ekip që për mu po thomë ka bërë i si edhe i dëshoj shumë sukses, sepse nëse vazhdojnë kështo, pa u lasdru, do thot pa u rrit në mendje, por kështo me paraqitje edhe të përmirësot disa, është shumë normale, edhe natyrshme, që janë ka disa dobësi, edhe ato nëse eliminohen ose zvoglon në minimum, mendoj që mund të mbajt qëtë pozit, po thëmë nëse, mund me mbajt qëtë pozit një kohë gjatë, edhe inshallah majnë deri përfundim kampionatit. Por nëse jo, atëre kanë me pas shumë probleme edhe do thot ramje. Zoti Shoqovi, kampioni aktual, drita në vendin e 4, thot zoti Prekazi që nuk ka arsyetime, mirë po nëse mund të bët një arsyetim sa do i vogël është se drita nuk e pat startin e mirë sepse që në fillim ishte në luftë në dy fronte. Edhe ndeshjet ndërkombëtare për ato të karakterit vendor. Pajtoni apo jo? Po pajto me atë, do më thonë se drita se në fillim, do më thonë, që në start si duket, po sigurisht është fokusu ma tepër, do më thonë, në Conference League, do më thonë, në rezultatet e Conference League-ës, derisa, do më thonë, startin e kishte pikërisht të dobët mu për këtë, do më thonë, arsye në kampionatin tonë. Një dritë e cila tani veç, po thuaj se do të bëj gara në tri fronte. Do me thonë në kampionat, në Conference League, në play-offin e Conference League, si edhe në kupën e Kosovës, që është një sfidë mjaft e madhe ashtu për drita. Që nisi pjesën e dytë mirë, sepse mbare fitoj Superkupën. Drita
e theksove ti ashtu mjaft mirë, dhe më thonë që e pat start mjaft të dop, mirë po duke shkuar koha, dhe më thonë posa që është pas gati pëthuaj se kualifikimit në play-off të Conference Ligës, pastaj e mori vetën dhe më thonë e zvogloj diferencin ashtu po më dhe prej të partë në 4 pikë. Një dritë e cila dhe më thonë kemi thonë sa herë që ka me të vërtet aty në kontingentin e vetë, dërësisht në 19 ashtu e vetë lojtarë shumë cilësor, lojtarë që kanë krijuar eksperiencë të madhe, jo vetëm dhe më thonë në ligën tonë, mirë po dhe në to garat ndërkombëtare, dhe një dritë e cila në thonë të drejtën tani veç po na bën krenar, po sa që është me pjesëmarrje në këto dhe më thonë gara ndërkombëtare, apo me plasmanin në play-off, ku përveç ashtu imazhit të dritës si klub dhe më thonë e ka rritë edhe imazhin e futbollit kosovar, sepse më thonë kanë ndiku edhe në rangimin dhe më thonë e ligës tonë dhe më thonë ashtu në ranglistën apo në UEFA dhe FIFA-s dhe më thonë ku tani nëse zgaboj jemi në vendin e 34 dhe më thonë si ligë e që dhe më thonë kontribut përveç ekipeve tjera. Dhe që kemi hecë shumë përpara vendeve tjera të rajonit nëse i referohem pozitave ku kemi qenë. Mirë se sa kemi thonë sa herë se sa disa vende në rajon si është Macedonia, Shqipëria, Mali i Zi, që është dhe më thonë, e paraprakisht dhe më thonë, që dhe më thonë, përveç kontributit të dritës, kemi thonë që këtë kontribut dhe më thonë kanë edhe ekipe tjera, posa që është dhe më thonë, ashtu Balkani, që i cili ishte 2 herë pjesëmarrës në Conference League. Me thonë, mirë, shpresojmë tani që drita në këto 3 fronte, të jetë ashtu e sukseshme, mirë po me të vërtet ashtu do të jetë mjaft e vështirë që ta mbaj ashtu balansin në të trija këto 3 fronte, por besoj që në eksperiencë në dritës dhe në kontingentin të cilin e ka, dhe më thonë, besoj që do t'ja arrijë qëllimit. Kemi thonë sa herë, dhe më thonë, ka futbolist me eksperiencë, duke filluar prej vetë ashtu portierit Maloku, pastaj kemi Bejtullahun, reprezentues ish Maqedonisë, kemi Besnikun, Krasishin, kapiteni, cili dhe më thonë palu një rol shumë të madh në ashtu lojën e dritës, Ovuka, Broja, është një ekip që duket nëse në zhargonin e trenerëve që ju përdoni është një grupi futbollit që luajnë shumë bashkë. Shumë kohë bashkë, edhe kanë shumë përvojë në ligën e Kosovës. Mendoj që ajo është komponenta, them kryesore, mi komponent shumë e madhe, dhe më thonë që s'paku 3 vite gati janë, ky kontingenti i futbollit janë së bashku. Prandaj, aty dhe më thonë është kriju, dhe më thonë është komponu një ekip ku dhe më thonë të gjithë futbollistët mes veti, dhe më thonë ashtu miren vesh, ashtu shumë thjesht dhe bëjmë kompenzimin e një tjetër, rikompenzimin, kështu që përtham një dritë e cila presim që dhe më thonë edhe në kampionatin tonë, përtham është të ofru në 4 pikë që të jetë ashtu shumë aktuale dhe sigurisht përtham dritës ashtu si edhe të gjitha ekipeve tjera i dëshirojnë ashtu sukses në kampion. Zoti Brekazi, gjatë pjesës e parë, kur kemi analizuar, jemi ndalër skuadrë për skuadrë, mirë po edhe me theks po qasje me kemi përmendë dhe Malisheven, ku ju keni pas edhe ato vlerësime të uja, varsisht prej situatës dhe rangimit që ka pas kjo skuadrë, që është të në fillim që ka qenë bukur shumë osciluese në pjesën e parë të kampionatit. Me kemi thonë një është zakonisht mirë, sepse karakteristika kryesore të kjo ekip Malishevës pikrisht të kjo që e thatë. E tash, 2-3 gjanat, ti të vetëm për Malishevën. E ka pas një fillim një është zakonisht dop, do shtë arsyeja kryesore është ndeshja pare ndërkombëtare. Edhe kjo ka ndiku ato që këta më parës dalimet ekipa për ekipës, mëndej organizimi ekipës për ndeshje ndërkombëtare, problemet që dalin për shtete që farë o Kosova, sepse këto duhet mi kalu, ose mi përbalu, ose mu mësu, sepse për një ndeshje shumë dopë, kur ki kvalitet, ti ma shumë mëson se për një ndeshje, për shamër kur i fiton ndeshje se 3 pika. Kjo ka ndodhë në Malishevën. E thatë e është zakonisht mirë për shumë arsye. Malisheva ka mënyrën e lojës, sepse mrena për mrena ekipës ka shumë kvalitet. Edhe është ekip që shënon, shumë gollë, edhe ato golla që shënon bëhet në mënyrën me akcion të ndërtum, edhe pse i ka shkuaj Azrolla që ka qenë do shtë prej kryesorëve, si do që tjetë kanë ardhë djemë të ri, që kanë plëcu atë dhe njerë zakonisht mirë, edhe Malisheva është skuadër që i kanë poshtë këto, që janë në altë tabel, me rezultat kogja, pa ndonjë
mos thonë problem, sepse futbolli është nuk ka ndeshje pa probleme. Mirë po kanë dëshmu që kanë kvalitet. Tash, këto ndërlidhen edhe pse tash ty që ki bo pyetjen edhe që ki majtë men analizat tonë. Një prej dopsive, s'ka ekip që si ka dopsi të saja, edhe ato përparsit. Mirë po, te Malisheva, këto që i thatë, me ju vërtetu unë e fjallën, edhe që unë e mendoj kjo është, ju mungon gjatë lojve, kvalitetin që i kanë, një agresivitet kur është fjallet defanzivës. Sepse kur e kanë topi qarkullim, janë kvalitet, kanë teknik, i bojnë disa aksione, jashtëzakonisht bukura, sepse ka kvalitet në ekip, mirë po agresiviteti ju mungon, sidomos kur është topi të kundërshtarët. E kjo dalim që e ki vrejti është, nëse donë për titull ose Evropë ti dashë cëllë ligë lunë, a kur dihet që Kosova ekipet e kanë dalimin shumë të vogël, duhesh pak, thot populli mi të regu dhamë kundërshtarit. Kjo është që... Mu shtrëngu. Absolutisht. Kjo mendoj që ka dopsi që janë shprej fillim kampionatit të Malisheva. Se më përgjithësi, Malisheva një ekip që më pëlqen kvalitet. Tash këto që e thonë krejt më nga kuptu që ka ju mungon agresiviteti. Kanë teknikisht. Mirë po tash i bjen që në defanziv taktikisht shumë disa dopsi. Por analiza topi që bëhet na trenerat kër i bëhet, është për çudi kjo punë sepse gabimet taktike të lojtar, të ekipi, është problem nëse se ekziston problemi teknik. Këta kanë teknikën lojtar, mirë po këto mandej dalin shesh kjo agresiviteti. Sepse një lojtar, një ekip që teknikisht nuk e ki pasin precis, nuk lunë me ko, ka të binë nuj mandej gjana taktike. Veç mundëm me filozofuj se cili për futbolit taktikisht kjo, taktikisht. Gjana taktike binë nuj ose përmirësohën lidhen me elementin numër 1 teknika në pyti. Nëse te e ki teknikën, pasimin me kohë, pranimin, taktikisht mund e vendosë si do në qëllitar që i ka treneri. Nëse kjo nuk ndodhë, ka të shmandej vetëm janë lafe për çdo ekip o fjalla, këto është dalimi fshar ekipeve të mëdha. I kemi vrejt, na edhe bujna me ekipe tona, meret i Bayernin, Liverpoolin, ato, sa shpejt lujnë që shënë teknikisht, mandej taktikisht shumë let ato realizohen në fush, pozicionimi e gjithë gjë. Mendoj, qito janë ma shumë ka për parësi si ekip, mu personalisht më pëlqen ekipa tënde, me lojrat që i të regon, lunë futbol ofansiv, janë teknikisht djetë mirë, s'ka ekip që s'ka gjanat negative, mirë po këto janë për mu përmirësu ekipet të gjitha, sepse s'ka njeri që e përcet një loj edhe nuk mund mja gjithë një ekipës gabimet. Mendoj që prej gabimeve ato që i përmirëson, atëherë ka ngritje edhe të lojtarëve, edhe trenerit, edhe në përgjithësi skuadrës. Sepse futbolli është pa parashiut, të mund këto mi bo edhe me lujtë mirë edhe mos me fitu në ndeshjen. Mirë po në tardhmen, kër i punon këto punë gjdo ekip, ti ki një bazë për me mendu që pa tjetër duhet marrë rezultatet. Zoti Krasniqi, tha zoti Prekazi që gjatë gjithë këto në analizave në kujtojnë ato që kemi bërë dhe shtjedhimet, unë e mbaj mend që kur ishte radhat e Gjilani, kemi thënë që është shumë vështirë të analizohet dhe e mbaj mend tekstualisht këtë thënë mos s'di çka me thonë. A ki çka me thonë tash? Po, sot po. Me të vërtet është ashtu. Por tash mendoj që prej ardhjes së debatikut që edhe ky më ka befasu pozitivisht shumë. Për të mirë, po. Për të mirë, normal. Debatiku e ka pas vetëm, do të thot, një vest keq. Mos thëmë vest keq, ai nuk më të menxo për të madhe, se kom pas lejtarë dhe kom desh shumë pa mas, edhe ka qenë gjithmonë, do të thot, një dëshira imja me mu bo futbolisti mirë dhe që ka ndodhë, edhe ta merë nesër mas nesër një skuadrë. Marja ekipës, do të thot, me qenë shef edhe me qenë ndimë se janë dy gjërat jo dalime shumë i madhë. Kështu që marja e Gjilonit ka qenë shumë pozitive për te dhe loj që i ka bo, kanë qenë shumë pozitive, edhe befasuse për mu. Qatë që bukur
do thot e ka... Unë mendoj që një element që e karakterizon Debatik Curin është guximin që ka pas. E merë skuadrën në një situatë vështirë dhe e ndronë konceptin krejtësisht. Në shto spajtoheni mirë, po është për një mirë. Debatiku ti nuk e një, për unë e një. Debatiku është shumë i qytetë shumë. Po të thëmë idenë. Po, si idenë, okej. Nuk për thëmë si njeri. Po, e vërtet është, po, ajo është ti... Po, pa umbje, pikrish është një guxim shumë i madhë. Ajo është i ri, kur i ri, atërë shkon, por për shamo dhe ka pas një vest keq. Prej shefi shtabit teknik në Prishtinë, kur ka qenë, shkon dimste në ekip tjetër. Po. Apo kupton, unë aty se unë po flas se kom qef shumë e përparua, kupton, tjetaj shumë pozitiv, e kështu me radhë, jo që asi. Edhe do thot pastaj elshon aty, largohet, edhe merr skuadrën Gjilanin. Edhe ky ndryshim për ata po them shumë pozitive, se kom prit. Po këtu është guximi, për aty pikrish për të mëngë, për ata është guximi. Po çata po fjalën, po ti s'po më kupton po më. Jo, në thash guximi, unë pikrish ata bashkë të më. Po, që ashtu është, bravo. Edhe mendoj që me të vërtet ka bëu paraqitje të mirë me Gjilanin. Por një element shumë i rëndësishëm që unë e konsideroj edhe e kom po skuadra nuk po luajnë që kanë luajtur përpara. Tash po luajnë me shumë përgjegjësi, shumë disiplinë. Edhe në emisionin e kaluar duket e kena analizu, do thotë në emisionin e fundit. Fundit, bra. Skuadra është tu vepru komplet. Si një person, do thotë në tërësi, përpara një që ka qenë. Mbrojtja këtu, mesi këtu, sulmi këtu. Deri sa u ktheshin ata sulmit mi ndihmu mesit, topi veç në mbrojtje. Deri sa u ktheshin këta të mesit mi ndihmu mbrojtjes shumë vonë. Edhe gjithmonë do thotë është realizuar nga kundërshtari. Tash është e kundërta. Shumë disiplinuar po luajnë. Shumë me përgjegjësi. Ndërton lojën, pastaj din me ndalë momentet caktuar kur duhet me shpejtësu lojën ose eventualisht me ngadalësu lojën. Këto janë disa elemente ku për shembull përpara unë personalisht nuk i kom vrejt. Nashta ka pas, po unë se kom vrejt. Ekipa ka qenë e shpërndame në për komplet fushën. Tash janë të luajtë jashtëzakonisht mirë. Edhe ai topi kur qarkullohet, dihet ku shkon. Se Gjilani ka lojtar shumë cilësor në kuptimin e teknikës. Do thotë topi kur vjen në posedim një lojtarit, ka zgjidhje, ka teknikë pasimit, ka teknikë do thotë topit gjatë edhe të shkurt, edhe goditjes normale. Mos them edhe ato krosime anësore. Tash kjo diferenca. Pastaj është pjesa e presingut, din me lut një tash, po them tash. Pe kur të orë debatiku, din me lut një presing agresiv në mes fushës, që do thot pak me ashti ethet kundërshtarit, edhe me tregu momentalisht që jemi në atë situatë që na duhena me kërku edhe fitore, pavarësisht a luajnë mbranda ose jashtë. Çto ndryshime i kanë bërë edhe këto rezultate. Përgjegjësia shumë e madhe, vrapimi, do thot guximi, edhe mas pari që mu shumë kalon për shtypje të mirë, kjo është mbështetja ose ndihmesa lojtari-lojtarit, bashkëlojtarit vetë. Në çdo moment do thot i ki pas mbulimin e lojtarit 2-3 lojtar në 2, do thot gjithmonë është edhe i treti, ose i kati varësisht prej pozicionit lojtarëve të kundërshtar që janë. Përpara nuk ka qenë. Ke pas mjaft hapësinë aty që mundesh me luajt me një double pass, edhe mi qit 2-3 lojtar nga pozicioni pelojës, edhe me orë situatë me asi. Mu për atë shkak. Gjilani ka qenë poshtë, u qudit shimna, edhe shumë gore i kanë marrë. Tash jo, tash dhe thot është një ekip, shumë stabile, me lojt të bukur, dhe thot me rezultate të mira, edhe mendoj që pozita e tyne është e meritueshme, ndoshta edhe me qenë edhe më lartë. Zoti Shosholli, tha zoti Krasin që është pozita e meritueshme e Gjilanit, ndoshta edhe më lartë, mirë po llapi është konstatimi i përgjithshëm që mbase këtu nuk e ka vend. Është vendi i shtatë, bazuar me kontingjentin e lojtarëve që ka. Është në vendin e 7 me 21 pikë. Po. Vetëm 1 pikë i ik vendit barazhit. Barazh, e vërtet. Po ne
kemi analizuar sa herë, dhe me thonë, ashtu, përmëndaj edhe sezonën, përmëndaj gjatë të sezonës ashtu vjeshtore, për Lapin, që Lapi me të vërtet ashtu e ka një ekip me futbollistë ashtu edhe me përvoj, mirë, po një ekip edhe me futbollistë të ri. Dhe nështë një gërshetimi përvojës edhe rinis, mirë po edhe cilësis, mirë po me gjithate Lapi, dhe me thonë, është në një situatë të cënë sigurisht, po të vërtetoj atë që e tha, dhe me thonë, nuk e meriton, vërtet, mirë, kjo është gjendja faktike, mirë po në bazë të cilësis dhe kualitet që e ka, dhe me thonë, ishte dashtë të jetë shumë më lartë. Apo shumë më konkuruas, dhe me thonë, për vendet e pjesës si përmet të tabelës. Sepse për një lab, dhe me thonë, në këtë cilësi që e ka, dhe me thonë, në vetëm 5 fitore dhe 6 barazime, dhe me thonë, është një saldo shumë bashtu e... Ka pësu ma shumë gola si që ka shënu. Po, gjithashtu, dhe me thonë, ka pësuar se sa që edhe me gol averar, gol dalim dhe ashtu negativ, është me të vërtet ashtu një lap i cili nuk ashtu po mëdhej e ka, mirë nuk e ka vend, vërtet vendin e ka sepse janë rezultatet faktike, mirë po nuk ishte dash të ishte në këtë pozit. Mirë, Lapi si Lapi, si fitus dyheri kupës së Kosovës, jemi mësuar që të befasoj, dhe më thonë, edhe për të mirë po njëkosisht do shta edhe për të kesh. Dhe këtu që në pranverë, mendoj që edhe me, nëse s'gaboj, se i kam edhe 2 përforcime, ashtu mjaft cilësore, mund të shpresojmë Lapi, dhe më thonë që ashtu të ngjitet ashtu ma lartë në tabel, apo mund të jetë edhe kjo dhe më thonë, edhe pjesa negative, dhe më thonë, se fejeve, dhe më thonë, është diferenca vetëm, ashtu, ndaj vendit të nëntë, edhe Lapit është 2 pikë, vetëm, dhe më thonë, kështu diferenca që vendit cilë, dhe më thonë, që direkt në ramje nga liga. Mirë po shpresojmë që Lapit, dhe më thonë, do të jetë në pjesën tjetër, dhe më thonë, në pjesën në aspektin pozitiv, dhe më thonë, ku do të ngritjet ashtu në tabel, dhe të arsuetoj, dhe më thonë, atë cilësin që e ka, dhe më thonë, prej ashtu futbolistëve, se mos të mirimi ashtu me emnat të futbolistëve të Lapit, mirë, po me gjithate, atu e ka, dhe më thonë, ashtu një ekip me të vërtet, ashtu, posa që është në pjesën e sulmit, Valmiri, ashtu, Liu, më thonë, Muhamed Hyseni, ashtu, kemi, dhe më thonë, një ekip e cila ishte dashtem të jetë shumë më lartë. Shpresojmë që Lapi, dhe më thonë, të analizoj, të bëjë analizën, dhe më thonë, elshimeve, dopsive, ku i ka dhe, normalisht të tentoj që ato të, në sezonën pranveror, ashtu, të përmirësoj, dhe më thonë, ashtu, ato pozita, vërtet në ato segmente të lojës, ku ka qalu që në pranver, dhe më thonë, të jetë, ashtu, po më dhe i premtus për rezultate pozitive. Në të prekazi në vendin e 8 është Drenica me 20 pikë, është vendi barajit. 1 pikë ikë skuadrës së parafundit Ferizaj që shpije në rang më të ullë të garave. Dhe thotë Drenica rikëthet në Superlig, mirë po 20 pikë vendi 8. Ato me nësoj për këtë tabelës, për gjithësi këtë ras u shpitja për Drenicën. E thash fillim e misionit edhe thash vlenë. Jo, mos e i bidën, mos tonë 3. Mirë po minimum 2 gjirot e fundit kanë me vendosë. Edhe ndeshët me zveti për me marë titullin, ndoshta edhe këta mesi tabelis me këto ekipet për baraj ose me rang nga liga. Sa i përket, drejt për drejt, pyetje suj për Drenicën, dihet që Drenica është një mes me disa karakteristikat veçanta në Kosovë. Tash shtrohet pyetja, kjo Drenicë që mendon tash më bë ekipe madhe me disa njerëz, sa i përket bazës materiale, sepse pa ekonomi, pa bazë materiale, këtë jasë më kohë Realas Barcelona. Ato janë elementet shumë e rëndësi në sport. Drenica tash ato spaku që lexojmë edhe në për ekran lajmet, ekzistojnë materialisht mirë. Mirë po anën tjetër, një Drenicë që gjysëm kampionat ka qenë pak edhe ma tepër me fatë. Ju kujtohet, ka marrë 6 pika në Gilan me 2 ekipet që janë për kvalitet, edhe Dritën edhe Gjilan e kanë mujtë 95-60 minutë, që është shumë regull futbol, edhe është loja, kështu kësisoj. Së do që tjetë kanë qenë shumë e vatë dhe me ato 6 pika kanë mendu që mujnë me shkund është ta pjesën e epër me tabeles. Po tash, si mas me e kunder të e kësaj, që i kanë marrë, sepse futbol e lohet edhe me shënu edhe me marrë pikat, paraqitja e tëmve në fush, mu personalisht nuk më kalon për shtypi që kanë ekip me shku pjesën e nalë tabeles, mos thonë tash mu kyqë Evropë. Me paraqitja që nga pas.
Sa i përket tash gjysmë kampionatët tjetër, kanë qenë ndoshta edhe pa fat, këto jo në natyra, në pyetje, fushën e kanë që s'mujnë me shfrytzu minimum 2-3 gjirot e para, sepse e ka marru i Drenicën edhe duhet me lujtë ndoshta tash fushën diku njashtë si... Për shkak vërshimeve që kemë. Mendoj kështu janë deklaratat e kryetarit që i kumë pa në TV edhe trenerit, sepse kanë shku më t'im pregaditje. Sa i përket kësaj anës taktike, teknike, o gjana tjera, e thash si Drenicë disa karakteristika. Mendoj që një Drenicë është e tepërt me kitë numër të lojtarëve nga jashtë. Aty lojtarë që i kanë udhëheq lojën dhe që kanë shumë përvoj, janë pikrish vendas. E problemi tash për një ekip më ndërty është me ata lojtarë që i njohin topin, po i kanë bo disa vjetë dhe kanë përvoj, për forcimet që i bjen ti si ekip, a janë adekvata i përshtatët mënyrën treneri që do në lojën me bo me ata lojtarë vendorë. Edhe, këto mendoj që ishte dasht, tash zoti mës me dalë, mirë po kjo pritet me dalë disa probleme sa i përket lojës Drenicës, sepse ti një staf nga jashtë, me lojtarë shumë nga jashtë, mendoj që problemi kryesor i stafit ko me qenë, së e në të gjendje, këto që i thash problemet mës mi dalë Drenicës. Sepse kampionati edhe pse o me mu i shkurt, ko është shumë i ngjeshun, dije që na pret botrori, ko më ko kampionati ngjeshur dhe këto kanë me qenën disa gjana për ekipe që kanë me qenë ndoshta vendimtari sa i përket përcaktimit në cilën vend ki me qenë të në tabel. E thamë, gjithë kem të akord, tash kush ka ma tepër brenda kvalitet, kush ka ma tepër lojtar, sa i përket me qëndrimet e treneri adekvat, sepse tash janë lëndimet, kartonat, edhe na jemi në si situatë që ku me qenë kampionati shumë i ngjeshur, sidomos ta që janë edhe për kup, do të thot i bjen edhe pse me mu i shkurt, po një kampionat i bjen maratonik këgjithësëm kampionati. E tash kush e shë vetën aty, kush ka ma tepër durim, kush ka ma tepër fond lojtarëve, këto mendoj që ka me qenë pikat që kanë me vendosë për çdo ekip edhe vendin tabel sa i përket ti kampionatit. Zotë Krasniq, që kalojmë tek një skuadrë në tjetër, jemi tek skuadra para fundit Ferizaj. E thamë që Ferizaj pati lojrat mira, mirë po pozita në cilën është vërtet shumë e vështirë. Kemi përmend gjatë gjithë kohës edhe lojën e trajnerit Ersim Abazi, ndrimet që është një bërë në shtabin teknik, por rezulton që skuadra Ferizajt përkundër lojës së bukur për sy ka pak pika. Unë mendoj që bashkë ky shkaku është edhe ndrimi i shumë trenerave, edhe ma është mendimi jam, sidomos ndrimi i Arsimit, dhe thëtë nuk ka qenë i duhuri, por kryesia e klubit dhe thëtë njërës kompetent që udhëheqin klubin, kanë menduar që është më mirë të largohet, por kjo është bindse, dhe thëtë është fakt që nuk kanë vepruar ashtu si duhet, sepse rezultate nuk janë të mira, nuk kanë ndonjë ndryshim, nuk kanë ngritje në tabele kështu me radhë, kështu që është shumë interesante në disa momente kur u duft, i kujtohet mirë, kur ka qenë një krizë Ferizaj edhe këtë, me të vërtet shumë poshtë krejt kam prit largimin e Arsimit. Kampionati që shkoj. Që shkoj. Ata ngulën kom, kryesia e klubit, edhe nuk e ndrunë. Edhe, do thot, keni krizë e thellë e Ferizajt, pas taj dulëm pe i krizë, dhe bonëm paraqitje me të vërtet. Gati në zonën Evropën. Bukur, s'pas kja arru. Dhe thot, e bon një ndryshim drastik. Që kjo futbolit, dhe të kriza sot mon, sot gjatë. Por ti nëse ki, në skuadrë, fundin e lojtarëve, të begatshëm, të pasën, edhe kvalitet, ajo, do të thot, kriza kalot shumë a shpejt. Ma e shkurt është, a u këtën, si është fundi ma i dopë, cilësia përmi mesatore atëre, shpesher edhe zgjatë, ma shumë se duhet. Kështu që mendoj Ferizaj, këtë probleme ka. A i ka shumë lojtarë, po cilësia e lojtarëve, Zavënësime që quen kokë për kokë. a dinë si do të me qenë
fondi lojtarëve. Kur ata që rinë bankë, me nëzi presin, që ata që po lynë me bo një gabim, mos me knasë trenerin, e kur të zavënson, kur hinë kë, tasha do të hinë 13 minuta, a 33 minuta, 53 minuta, është problemi i trenerit. Po. E kur hinë kë në loj, kë do të me dhonë, jo maksimum, për të maksimumi, për e mujtë... Me binë treneri që se ka vendin aty. Po normal, edhe me anëzonë vendin ati kolegut, shokut vetë. Kjo është konkurencë. Pa konkurencë nuk ka kvalitet. Se une luj, kur s'kom konkurencë, luj me komoditet. Edhe në thoj, za muj me bo në full që ka du une. Me majto për ma tepër, e huqi 2-3 rastet 100% e kështu me radhë. Por kur e kom konkurencën, une një herë muj me bo atë. Eventualisht, herën e dytë, herën e tretë nuk e boj. Pse? Se aj nuk më toleron mullë në bankë, e futbolistin, lojtarin tjetër, edhe kjo është konkurenca. Fondi i lojtarve, a i tha kem fond. Po ki fond, po qëfar fondi ki? Sa është cilësia e lojtarve? Kretë ndërlidhet me kualitetin e lojtarve që ti posedon. Edhe pastaj me punu me ta, me kriju një ekip shumë të mirë, një ekip shumë stabile, edhe pastaj se kampionati është i gjatë. Kampionati është i gjatë, shumica nuk e kuptojnë. Do është me pas mjaf lojtarë cilësor. Jo 2-13, pak jo. Ti si nuk i ki 7-18, 19 lojtarë, minimumi. Ti nuk i kërka. Kjo është ajo konkurenca që e bën dalimin, do thot, mes lojtarëve, që për një janë të vogël, unë e luj, ky më bankë, ose unë e më bankë, ky luj. Edhe ti e non-stop, do thot, në formë të mirë, në formë stabile, sepse nuk mund është mi dhonë vetit komoditet, mos me lujt 1-2 lojt, mund është 1 me lujt, nuk donë, edhe dytën, ama tretën, ti kime dhonë për të maksimumit. Edhe kjo për ndërlidhet, do thot, edhe në klubin ose në skuadrën e Frizojt. Unë ashtu e shumë, sepse nuk ka konkurenca e denjë, dhe thot, nuk ka shumë kvalitet, ka pastaj shumë oscilime, i lujnë 1 lojë 2, pastaj lojnë 3, hupën shpe, lujnë apet jashtë, hupin, vjen shpe lujnë baras, automatikisht është debakën. Apo këton, edhe ti nuk mund është me veprue, me bo një ndryshim drastik, sepse cilësia e lojtarëve aty dallimi i madh. Ky që po luan është shumë më i mirë, ky për një 30% më dobë. Bën ndryshimin, nuk ka ndryshim fare. Unë mendoj ashtu sepse aty ku është konkurenca e fortë, aty mundet me pas. Do të pa oscilime, ndonjë lojë më dobë, po rezultate dobta nuk mundet me pas. Varet normalisht shumë edhe prej udhëheqësit trenerit i cili e udhëheq skuadrën. Do të me qenë shumë rigoros, me kërku disiplin, angazhimin maksimal, do të thotë lidhe njona mas tjetërës, edhe e vetë me mënyrë ti me qenë shef i shtabit teknik, ose treneri parë, edhe me udhëheq që ekipin. Për ndryshe, bojnë ato ndryshime. Kur nuk i, edhe treneri shpesher nuk ka qka me ba. Ky konstatim ju i vlen veç pas në pjesën e dytë kampionatit, po pajtona me ju, sepse për një pjesë kampionatit, si që ka pas Ferizaj, ka mund më thonë që kemi një 11 shmirë dhe aty ka ty mund të kalohen 18 gjiro, po kampionatit është i gjatë, kartonat, lëndimet, dhe aty pjesa dytë nuk tjep mundësi për mu me kompenzu shpejt, sepse një kiks, 2 kiksa, nuk ka vend për kalkulime. Kjo është pikrisht. Zoti Shosholli, në vendin e fundit është Prishtina e re, një skuadrë e re në elitën e futbollit të Kosovës. Po, Prishtina e re, vetë ashtu dhe më thonë, edhe një ekip e re dhe më thonë që për herë të parë u inkuadruar në Super League. Zakonisht, po më të gjitha ekipet gati të cilat inkuadrohen prej në rangu, në rangun e ma të lartë, hinë me një motiv, me një elan, ashtu me një vullnet, dhe më thonë ashtu të matë në garen, dhe më thonë të cilën, dhe më thonë, apo në shoqërinë e re, si që ishte, dhe më thonë, rasti i Prishtinës e re, dhe më thonë që është avansu në Super League. Dhe vetë fakti, zakonisht të ekipe, thëmë, a i vullnet, a i motiv dhe elan,
në start sjellë dhe rezultate. Na kujtohet fare mirë rezultati i pari i Prishtinës së Re, ku në Malishe e deklasojnë Malishevën 4-0. 4-0. Mirë po, duke shkuar koha, me njëherë dhe më thonë ashtu motivi, vullneti dhe elani si duket ashtu mirë po, është diçka dhe naturale, dhe më thonë, për çdo ashtu, jo vetëm për ekip, mirë po edhe për individ, dhe më thonë, është ambientimi, dhe më thonë, derisa të ambientohesh në një rreth, dhe më thonë, të ri, e që pikërisht mendoj që ky ambientim, ashtu adaptim, dhe më thonë, në shoqërinë e reja, apo në Super League të Prishtina e reja, ka merr kohë dhe ka luajtur rol. Mirë rol në këtë plasman të cilin e ka. Përndryshe, Prishtina e re, gjatë analizeve paraprake, gjatë vjeshtës, dhe më thonë, kemi thonë që për mu, dhe më thonë, i ka disa futbollist karakteristikë, si që është Gomez, sulmuesi, pastaj Dobrati, që gjithashtu ashtu një sulmuesi, i cili nuk ka luajt bash standard, mirë, po për mu është një lojtar shumë interesant. Dhe mendoj që të Prishtina e re ka luajtur rol edhe ndrimi i trajnerëve, dhe më thonë se nëse zgaboj dikun 3 trajnerë janë ndru gjatë të sezonës ashtu vjeshtore. I fundit ka qenë që ti po s'pani kuror zëvendësu. Jo, të Prishtina e re, të Prishtina e re. Jo, ishte shpëtimi babaj. Shpëtim babaj, po. Shpëtim babaj, po. Me burimin, Gjërkini, që është. Po. Kështu që edhe ajo luajë një rol, dhe më thonë sepse mirë, vetë fakti dhe më thonë që çdo trajner dhe më thonë e ka konceptin e vetë, filozofin e vetë të lojës, atëherë dhe më thonë kërkon e ko një adaptimin dhe më thonë deri në adaptimin e ekipës dhe më thonë në kërkesat e trajnerit apo shtabit teknik të ri. Kështu që mendoj që të gjitha këto, kur i rumbullaksojmë, i sublimojmë, mendoj që Prishtina e re është në këtë pozit, sepse është shumë pak për një ashtu ekip e cila ka vetëm 4 fitore, në vërtet gjithësisht 3 në fushë, sepse një e ka ashtu... Me rezultat zyrtar. Me rezultat zyrtar. 3 ashtu barazime dhe 1 me të humbje, me gjithashtu do më thonë me 29 gola të pranura, që do të thotë, më thonë, jep shenja, jep simptome, se ekipi, do më thonë, qalon në pjesën defanzive, apo reparti në projtës, vetë fakti, do më thonë, të regonë që është pjesë me adopt e ekipit. Do që, thëmë, mirë, me një, edhe pse 15 pikëshi, deri të 20 pikëshi, apo 21 pikëshi, janë 5-6 pikë, do më thonë, të jo të pa arritura, mirë, po, maret atëre, se si do të organizohet për pjesën pranverore, apo, do më thonë, sa nëse arrin, do më thonë, që të kompenzojnë ato vene që mendojnë, apo ato pozicione që mendojnë që kanë qalu, apo që, do më thonë, kanë pas ashtu, ka qenë pjesë me adopt e ekipit. Që i vjen zoti Shosholli, vështirë për Prishtinën e re, por jo edhe pa mundur, sepse 15 pikë, po 4 pikë, atërë kampionati është i gjatë, shohim se si do të jetë rrjedhë. Përmbyllim pjesën e parë të sinorit të vjeshtës të Albin Superligës me analizën për ta bërë një rikapitulim të analizës gjatë gjithë kohës që kemi bërë prej xhirës së parë tutje. Tash do të kalojmë tek pjesa e dytë, e cila do të nisë në javën e ardhshme. Çka konkretisht priti zoti Shosholli nga pjesa e dytë, referuar pasqyrës që e patëm në pjesën e parë? Po, të mële analizujmë dhe më thonë pjesën vjeshtore, dhe në bazë të kësaj, dhe më thonë, mendoj që do t'jetë një garë shumë interesante, më thonë pjesa pranverore, në të gjitha, dhe më thonë, për të gjitha pozicionit, posaçërisht për këto 3 vendet e para, të cilat qojnë direkt, dhe më thonë, në garat ndërkombëtare, e që nuk është, thamë edhe, dhe më thonë që në fillim nuk është një ashtu diferencë e madhe, sepse asnjë ekip, dhe më thonë, nuk ka formu, apo nuk ka ashtu, po më nuk ka një kredit, ashtu nuk ka bërë diferencën e madhe, dhe më thonë që mos të jetë ku ta diuni i pari, i treti, apo i katërt. Të gjitha ekipet dim, dhe më thonë, që kanë ashtu, dhe më thonë, fazën përgatitore, dhe më thonë, kanë fillu mjaft here, ka qenë një datë, dhe më thonë, standard, dhe kun ka 5 janari, dhe të gjitha ekipet, dhe më thonë, e pjesës, ashtu po më dhej, Superligës, kanë shfrytzuar, dhe më thonë, rastin që këto përgatitje të zhvillojnë në Turqi, pikërisht në Antalya, e cila Antalya në vitet e fundit është bërë një oazë vërtete, dhe më thonë, jo vetëm e ekipeve kosovare, mirë po edhe shumë ekipeve tjera, ku, dhe më thonë, ekzistojnë kushtet maksimale, duke filluar, përmdoj për këto përgatitje, duke filluar prej infrastrukturës, pastaj prej, ashtu përmdoj, akomodimit, ushqimit, si edhe, posaçërisht, më thonë, në mundësin
e zhvillimit të ndeshjeve kontrolluse me ekipe, jo vetëm me ekipe tona vendore që janë atje në përgatitje, mirë, po edhe me ekipe tjera ashtu të shteteve tjera. E që është një e mirë, ku fitohet një eksperiencë cila mund të barte, edhe në vetë ashtu përndej në garen tonë ashtu pranverore cila na pre. Pres, që ta mojmë këtë trend, kur thom trend të progresit, sepse unë mendoj që çdo vit kemi progres, ndoshta jo aq shumë të theksum, mirë. Jo sa që kemi dëshirë. Dëshirë mirë, po megjithatë është një progres në ligën tonë, dhe të jetë një konkurrencë, domethënë e den një garë ashtu e den ku do të vinë në shprehje ashtu po më cilësia, mirë po nga njëherë ndoshta edhe fati. Shtu që them edhe njerë dhe më thonë në 7 ashtu shkurtin e presim ashtu me padurim që të filloj ashtu kampionat pranveror, I cili do t'jetë mjaftin gjeshur për shkak dhe më thonë se mendoj nëse dikun ka 20 maj duhet të kryet dhe më thonë ashtu edhe kampionat. Për shkak kampionatit botror. Zotë Brekazi, pjesa 2 e garave do të nisë me 7 shkurt, referuar pjesës e parë që I bëm analizën gjatë gjithë kohës që I kemi bërë për edhe në këtë emision, qka konkretisht presin nga pjesa 2 e kampionatit, por ajo që duhet theksuar është që theksuar që çdo kampionat në tjetër ka filluar të largohet ai zhargoni I gazetarëve, sepse nisim nga vetja që kemi thënë gjithmonë do të kemi një pranverë të nxehtë. Po kemi pranverë që duhet futboll. Të marr, prap duhet pa tjetër me thonë, nuk pajtona me këto të fundit që keni pas zhargonin se pikrisht kjo është realiteti. Po. Kjo në zhargonin futbolistik e thunë ju gazetarët e kanë thonë edhe trenerat veç jo paralojtarve. Sepse unë ngarkes psiqike, mirë po ata që I mirën me futbol, unë e mendoj që kjo është diagnozë reale. Për qëfar arsy? Ka 1 milion arsy pëse quhet pranverë e nxehtë, jo pëse ko me qenë koha nxehtë. Mirë po lojt për lojës kanë me vendosë shumë. Të marim shambë këto që I folëm për këtë kanë marrë disa ekipi për forcime, sa mundën mu adaptu, sa mundën mu komponu me zvetë, ato në problemet stafeve edhe klubeve në përgjithësi. Por këto që e dhatë ju, pëse pajdona në pranverë vendosin edhe gjanat cilat më nuk mund ata trenerat I parashur. Një karton I kosh, një penalti, një rast I humbur, një gol I shënuar. Që nuk I ko me kompenzu. Këto është krejt ajo qëllimi esenca e kësaj pëse pajtona. Është situata në gjdo kampionat, në pjesën vjeshtore nuk o ma e letë. Mirë po tash nuk I ko për mu përmirësu. Gjdo ndeshe ku me pas, edhe pse futbol gjdo ndeshe nuk I përngjan ndeshës tjetër, nuk I për rëndësia ndeshës është të madhe. Po këtu prej gjirës në gjiro kanë me dalë problemet ose tëmble ose tithta. Nëse te mund mi fitu 2-3 ndeshët e para në këtë sistemi me 3 pikësh, ti nuk je shumë komod. Mi po si do që t'jetë ditë që kundër shtartë I kanë minus 7-8 pika, edhe të lejohet, kushtimisht edhe me lujtë ma letë dhe me tërgu kualitetet, sepse pse quhet të jo nxehtë, dhe pse pajtona me konkludimmin e ju edhe gjithë gazetare, sepse ti mund mës me shprej ato. Mirë po lojtarë, qëfar kvaliteti me pas, kur është shumë rëndësia e madhe, individuale edhe kolektive, nuk mund asnjë lojtar me jap maksimumin edhe kvalitetet që ka. Sepse është qenje ngarkesa psiqike është. Absolutisht, sepse është qenje njerëzore edhe dash Zotit që me pa lojna shumë pëlqyshme. Mirë po, mendoj që dallojnë sa do kudo, ma thjesht ata që e përcjellin topin na kuptojnë. Ti mund me lujt në kampionat evropian, botror dhe ligën e Conference League dhe Europa League. Mirë po, nëse lunë një ekip e madhe Champions League dhe ka pa tjetër për mu kyç në grupin, ato ekipet që janë mesatare, që luftojnë, ekipi Champions League, për shembull ligën e Kosovës, të marrim më shkojmë më lart për këtë ligë po volim, e ka një farë lloj komoditeti, kushtimisht kreditin, nëse u prej Ramizit edhe dytën për ajetit, nuk bjen prej Evropës, vjen Conference League. Kjo do me thonë psiqikisht jashtëzakonisht shumë pozitive për ekipën ose lojtarë që luajnë futboll. Se me rapi këtu, s'ki ku bjen një rang më tull. Absolutisht. Edhe nashta s'di, na jena kuptu çdo herë, sepse pyetjet kanë qenë futbollit, mendoj që duhesh me mbet prap
ato që i kisi gazetarë me përvoj, me që pranverë e nëzirë. Deshta të thëmë se në aspektin futbolit nuk po është më shumë e nëzirë si që është me eksese, incidente që kemi pasë. Ta shtomon, to janë diqka tjetër. Kjo është, mos të livdojnë ana federatën tonë, ta është me rapë. Jo, more, është pikë që po vrejët. Po, këto duhet qdo sen, kure unë e të kuptova ndryshe dhe mendoj jam për ato, sepse gjithë që mirën me futbal e tojnë. Ta shna, kena kritika për Ligën e Kosovës, sepse ku s'ka kritika, më varet kush e thot kritikën, edhe qëfar është e kritika. Kjo ka dalim çdo herë njëtë. Ka kritika për Ligën tonë. Ka kritika sepse në dëshirojmë të tashojmë edhe më mirë dhe më mirë. Tash pse mbindet ti në ato që ka dashte me thonë, unë edhe kërë edhe që ekipën s'foli shumë për refer, jo këto si analizë këtë rast. Po jënë djemë të ri që referojnë në Kosovë, i cili është këto që dhamë pranvera për lëdë, ambicet e tëmve në shumë reale, donë me marë stemën në UEFA-s djallë. Sakt, do mu avansu. Edha i tash, mund me gabu mirë, po qëlimi, Tendec nuk ka. Jo, tendeco ndryshe, tendeco është për me shku djallin në UEFA, asë nuk bon logari ty, edhe kjo e bjen kvalitetin. Ata kanë gabu, s'po duha kërkon me amën, mirë po, ka përmirësim. Edhe gabimet që jëmë do këtë që kuptohë një njerëzore. Qëlimi është sa ata djallë kanë motiv me 5-6 lojë 10 një kampionat, djalli do në me qisë temën këtu e fasë. Kemi folë për varë, krejt të shtetet për edhe Kosovë e gabon. Mune edhe aty me pas gabime. Futbol e lojë gabimeve dhe fiton qdo herë në futbol edhe ku lujnë teknikisht, taktikisht, kvaliteti, ekipa që ma pak gabon se kundërshtari. Kjo vlen edhe për ata e njerë sportit, kush do që tjetë. Për ato për dhëmë, kjo liga jonë, e kom fjallën për varin. Edhe vari ka përmisu shumë gjana. S'mon me të bënë t'i kërkosh kër në ekran je, ose ki pat edukata lojtarëve në për ekipat tonë. Edhe krejtë botën njëjtë. Sa me konë që jam futbol gjakënzet, sepse ndrysh është temperatura lojtarit, pulsi lojtarit, vari atë lojtarë edhe që është shumë gjakënzet, e ullë tensionin edhe bindet. Dhe tëtë këto janë gjana që i kam përmirësu futbolin, pra pëdhëm, na kena ko edhe kena obligim o përmirësu në gjdo aspekt. Si do që tjetë mendoj që ka përparim të gjithë, me qka nuk duhet na mu pajtu as njerë. Sepse jemi shtetë i ri, kemi obligim gjithë bashkarisht, njoni tjetërit më ndimu, me punu si kolektiv gjithkon, mirë po dalimit e na mentalitet, para erë pëdhëm. Është përgjithësia duhet me qenë individuale. A pa pun kolektive, letaron dikush që më marri dikon jetë. Mendoj që këto mundë më përmirësu në përgjithësi, sepse jemi shtetë i ri edhe... Falë, Rafeti, pa dëshirë që të maramizit kohën. Pjesën e varit mendoj që... Jo, pjesën vjeshtore mendoj që nështë pak i kemi kushtu pjesë, do më thonë, Rafeti përmeni varin. Unë mendoj që, mirë, do më thonë, shteti e Universitet Federata e unë ka qenë një ndër të parë në region. E para, do më thonë, që ka instalu varin. Edhe pse gjdo gjë, do më thonë, që prejt dora njeri ju të ashtu nuk është ideale. Mirë po, mendoj që vari ka kry një punë shumë të madhe. Më thonë, edhe në cilësi, mirë po edhe në drejtësi. Sepse nëse e analizoj për një sezon, i kemi 90 deshim, më falë. 18, herë 5, do më thonë 90. Matematikë, s'kom qenë shumë mirë, po me gjitha të mendoj që s'ko gaboj. Mendoj që nëse për këto 90 gjiro, vari ka intervenu mesatare vetëm 2 herë, janë 180, dhe më thonë, ashtu vendime që këshin met, ashtu dhe më thonë të etërëve, e që ato janë përmirësu. E që dhe më thonë, është një merit edhe një ashtu avansim shumë i madhë për futbolin ashtu Kosovar. Oce, du me do që kjo është bash fakt mos me damtue kundërshtarin, ekipën tjetër, një gabim referit që mundot, nuk e ka poshtë, ka ndi momenti e kështu me ratë, do thotë mos me damtue. Jo puna me përmirësu, po mos me dëmtu. Unë mendoj ashtu, deshte një pyetje. Jo, deshte kretë për fund, për mu ndërlidhë me këtë semi në fund, ato që qeshtin e varit, që tha Dora Njerift, zoti Shosholli, mund të dhe gaboj, mirë po është një gjë që federata ka instalu varin që këtë sa më pak hapësirë gabimit e sa më shumë hapësirë të avansimit futbolit. Dhe në këtë drejtim, kështu duhet kuptohet, sepse kemi qenë federata e parë, na që kemi bërë një gjë tillë. Nëse nuk ketë që ka të shtoni, zoti Krasiqi... Kur zë deshta veç me shtue,
shumë skuadra po shkojnë në pregaditje, në fazën Po, pregaditore. e përmendëm Jo gjatë mo bisedës. Shqipni, po shkojnë në Turqi. Po. Arsyeja cila është, jenë kushte fantastike. Shumë deshje misore dhe thot ki, se kemi qenë të gjithë, ki prej ligës ult edhe gradualisht në ato matë mirat e Evropës. Dhe thot, mund është mi zhvillu 4-5 ndeshje. Ekipet e mlaja, që kanë kampet të vetë, na kemi qenë me Prishtinë një vit në Turqinë Sivaspor, kemi pas një ndeshje miqësore këthyse, unë kom qenë trener në Prishtinë, Ne mbaj mend. edhe shkum, qka me pa, në hoteli, pronar kryetari i klubit, par excellence, e dyta, kampi, a din qka isha jo? 15 hektar kamp, fushat lojlojshme, restorani, hoteli aty, e shumë gjana për. Dhe thot, ata ishin të obligushëm 5 dit e kanë non-stop dhe thot në kamp, nuk ka në shtëpi. Këto e në ato kushtet, pas të i thojnë, po lynë mirë, po është normale, se ti kryon kushtet, që tha Rafeti, nuk ka arsjetim, jo mëdhim të këto, jo bona këto. Apo kupton, dhe thot, krijimi i kushteve, e ngritë edhe cilësinë edhe kvalitetin, edhe normalisht paraqitjen në fushë. Me këtë qarë paraqitjen në fush, unë po thëmë që me paraqitjen në studiot ju, unë jam bërzli dhe ju falenderoj shumë për faktin e vetëm, sepse e kemi trajtojmë çështjet e futbollit e cilat po janë shumë në interes për shikuesit dhe ju falenderoj shumë përzemërsisht që ishim bashkë në pjesën e parë, do të jemi bashkë në pjesën e dytë, sepse vërtet me analizat juaja dhe mendimet e thukta begatoni emisionin javë për javë. Ju falenderoj shumë. Shikues të nderuar, këtu i dham fund emisionit të sonte. Deri në takimin tonë të ardhshëm, mirëmbëjtje.